e bashkisë së kryeqytetit prej tij, duke ndjekur filozofinë e kreut të organizatës kriminale të rilindjes, shefi të tij politik Edi Rama, Veliaj jo vetëm që nuk e ndaloi dhënien e lejeve, por në 4 vitet e drejtimit të tij, e vetmja gjë që lulzoi ishin betoni dhe kullat. Të dhënat e Instat tregojnë se për gjithë vitin 2018 janë dhënë leje me sipërfaqe prej 940.000 metra katror, nga 521.000 vitin e mëparshëm, me një rritje prej 80%. Po si pas raportit zyrtar të Instat, tremujorin e parë të këti viti janë dhënë gjithsej për krye qytetin 94 leje ndërtimi, me një rritje prej 24% në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Trendi rritës vijoi edhe në tremujorin e dytë, ku u thye rekordi i lejeve të ndërtimit për bashkime krye qytetit me 111 leje të reja. Në 4 vjet, Erjon Veliaj dhe Edi Rama i mashtruan shqiptarët, dhe në vend të lulishtave, parqeve apo edhe pronave legjitime të kryeqytetasve, ngritën kulla betoni me financime miliarda eurosha, duke krijuar një situatë katastrofike ndërtimesh në Tiranë. Filozofia e kullave u kthye në filozofi të qeverisjes së Tiranës, duke i vendosur lejet e ndërtimit në shërbim të oligarkëve dhe parave të pista, të cilat pastrohen në themelet e betonit, siç është dhe rasti i kullave në pronën publike të Teatrit Kombëtar. Erjon Veliaj dhe Edi Rama nuk po ndalen me kaq. Prej disa ditësh në Tiranë ka lulzuar një formë e re betonizimi me para të pista, droge dhe korrupsioni. Qytetarët e alarmuar kanë denoncuar 10 raste ndërtimesh luksi, ku përfitues rezulton të jenë njerëz të pushtetit ose oligark të lidhur me dhe përfitues me pushtetin e rilindjes. Kjo është pamja e një nga ndërtesat, siç shfaqet në monitor, e një nga ndërtesat e Tiranës, Sky Tower, pronë e ish deputetit socialist Vladimir Kosta. Mbi këtë ndërtesë, siç e shikoni, në zemër të kryeqytetit pohet 7-1 ose më shumë kate. Ndërkohë që një qytetar i thjeshtë i Tiranës nuk ngul një gosht në shtëpinë e tij se përfundon në burg, oligarku i Ramës ndërton pa ju prishur fare terezia në zemër të kryeqytetit. Nëse Erjon Veliaj i ka dhënë lejen, atëherë duhet të bëj transparencë se si një ish deputet i rilindjes ndërton një ndërtesë mbi një ndërtesë. Por marrëzia me ndërtimet e luksit të pushtetarëve të rilindjes nuk ka të ndalur. Në këtë foto, siç shfaqet sërish në monitor, është një tjetër objekt banimi në kryeqytet, ku po hedh 7 një tjetër pallat mbi pallat. Qytetarët e alarmuar kanë denoncuar deputetin e Partisë Socialiste, Robert Bitri, që po ndërton një katë shtesë në këtë objekt banimi, që jo vetëm shton betonin në Tiranë, por rrezikon jetën e qindra banorëve që jetojnë në këtë objekt. Veliaj edhe në këtë rast hesht, dhe ndërsa dërgon në qeli baballar që rregullojnë çatitë e banesave të fëmijëve të tyre, mbyll syt ose më keq, i jep leje oligarkut të radhës që të ndërtojë një kat luksi për veten e tij. Bashkia e Erjon Veliajt dhe qeveria e Edi Ramës janë vënë në shërbim të oligarkëve dhe parave të pista, duke betonizuar Tiranën. Erjon Veliaj dhe Edi Rama po grabisin çdo hapësirë të kryeqytetit, duke kthyer atë në kulla miliarda euroshe për oligarkët dhe antarët e organizatës kriminale të rilindjes. Partia Demokratike ka një plan të qartë për të dhënë fund këtij masakrimi të pronës publike dhe një program të plot për të kthyer Tiranën dhe të gjithë Shqipërinë në rrugën e zhvillimit dhe në shinat e ligjshmërisë. Për ta bërë këtë, duhet të heqim nga themelet e betonit e të keqes që është ulur sot në qeveri Edi Ramën dhe bandën e tij të rilindjes. Me zgjedhje të lira dhe të ndershme, PD dhe aleatët e saj do të ofrojnë shqiptarëve alternativën europiane, dhënien fund të modelit të qeverisjes me krimin dhe oligarkët. Ju faleminderit.